5 jetë moshuar që jetojnë në shtëpinë të moshuarve në Shkodër ishin të parët që nisën sot procesin e vaksinimit anti-Covid, proces ky që do të vazhdojë në ditët e ardhshme në të gjithë shtëpitë të moshuarve që funksionojnë në Shqipëri. Kryeministri Edi Rama dhe ministja e Shëndetësisë ndoqën nga afër fillimin i këtij procesi duke vlerësuar faktin se që nga fillimi i pandemisë në shtëpitë të moshuarve në Shqipëri nuk ka pasur asnjë rast të infektimit me COVID-19. I pari që u vaksinua ishte Gjergj Përbaza, i cili prej 7 vitesh jeton në shtëpinë të moshuarve në Shkodër. Kjo është nuk e bën me zot, kush din me e bën, e bën. Unë për vetëm i pari kam thënë du me e bën, që është gjë e mirë. Në moshë të rritë, ne në i komi dhe i komi në dhe. Po fremdes që i ndërsun për ne. Së bashku me të moshuarit, po vaksinohet edhe personeli që shërben në shtëpitë të moshuarve në Shkodër. Mjekja Lindita Agjia, që bën vaksinimin e tyre, thotë se ky është një proces shumë i rëndësishëm për shkak të moshës, problemeve shëndetësore, por edhe rrethanave në të cilat ata jetojnë në këto shtëpi. Deri tash i kemi bërë gati 20 e ca veta, me target grupin që janë azilantët, të cilët janë më të predispozuar, duke u nisur edhe nga vetë mosha që kanë, apo dhe nga vetë kushtet e ardhjes në këto azilante. Njëkohësisht me fillimin e procesit të vaksinimit të personave që jetojnë në shtëpitë të moshuarve, në Shkodër u hap sot qendra e dytë e vaksinimit anti-Covid në Shqipëri. Kjo qendër është ndërtuar në mjedisit e Pallatit të Sportit të Lojrave me Dorë dhe do të shërbejë për të gjithë personelin shëndetësor të zonës veriore të Shqipërisë. Të para që u vaksinuan sot ishin mjekët dhe infermierët e repartit të urgjencës dhe reanimacionit për të vazhduar në ditët e ardhshme edhe me punojësit e tjerë të sistemit shëndetësor. Ne jena në vijën e kuqe të virusit dhe nuk e kena kalu shumë kush të urgjenca dhe prandaj na ardhi e mujtën e bënë vaksinën. Raste ka shumë, sidomos ditët e fundit janë shtuar në mënyrë eksponenciale. Çdo ditë ka raste 1015 raste domethënë, po që edhe janë fatkeqësisht janë me fazat të avancuara. Shefja Departamentit të Epidemiologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, Silva Bino, e vlerëson si shumë të rëndësishëm zgjerimin edhe në rrethet të hartës së vaksinimit anti-Covid. Është qendra e dytë e vaksinimit në Shqipëri, është Shkodra, e cila do të shërbejë për gjithë veriun, pra për Tropojën, për Kuksin, për Pukën, për Lezhën, për gjithë këtë zonë. Kjo do të fillojë kryesisht me punësi shëndetësor, punojësit shëndetësor të vijës së parë në fillim, pra urgjencat, apo punojësit e smundjeve infektive, pastaj me punojësit e tjerë shëndetësor. Pas Tiranës dhe Shkodrës, javën e ardhshme pritet të hapet edhe një qendër tjetër vaksinimi anti-Covid në qytetin e Vlorës. Shtimi me shpejtësi i rasteve të infektimit me COVID-19 ka detyruar Ministrinë e Shëndetësisë që disa prej spitaleve rajonale t'i kthejë në spitale Covid. Kështu që nga dita e sotme edhe spitali rajonal i Shkodrës është ndërruar në spital Covid. Ne vëmë dispozicion në rreth 9-13 të dedikuar për Covidin. Qo se i referohë në lokacioneve, ne kena vun dispozicion në repartin infektiv, kena rezervë dhe repartin e neurologjisë, cilë aktualisht është bësh, po këshu vetë dhe shërbimi i reanimacionit. Po sot, ndërko që Kryeministri Rama arriti në hyrje të qytetit Shkodrës, një grup banorë zhvilluan një protest të heshur. Në një varkë ata vendosin disa pankarta ku fajsonin qeverin dhe Kryeministrin për indiferencë ndaj përmytjeve të javëve të fundit në Shkodër. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllumsulo.